Jemi me ekran, jemi me ekran. Hajde, hajde, hajde. Jemi në ekran, me ekran. Jemi në ekran, me ekran. Hajde, hajde. Janë katër. Më qënë bëgjëni, do të tremësh vajzat. Ka problem fare, vajza është gënjeshtër. Që do të një vjetë u martova, zi ma zi jetën e qova. Gënjen, gënjen. Mirë që kjo që këndonësh me gishtan vesh, po dhe ne që dëgjojmë së vërtet. Mashtrime, intriga, inate, për të prishur familjen, për të friksuar ata që duan të martohen. Nuk është e vërtet, nuk është e vërtet. Sot që flasim nuk ka burr që bën fjalë me gru. Asnjën bot janë e gjitha tri lime. Se s'jama, jo për gjopat. Alo? Për cëtë vaj në zetë në zetë. A, shumë forë që dhe gjithët. A, më në mërja. Po ka burë e zotë që të kujdo ti. E, në në në. Bajza e këtë mënduar me të artë mënduaj. Me një burë në kra. Si do jetë aji? I bukur. I mirë. I mirë punëtor dhe i urtë. Zi dhe grunë si pas vetës. 20 vjetë që ketë mirë. Pa paske në kohë, vajzat. Vajzat, ju paske një përdalë në pension, kur të zvika rrada për të martu. E, e, lavat e që të kemi punë, hajde aty, hajde shtëru punës atje. Edhe e fundi, se me kje jemi. Ju e dini pse paraja. Moneda jonë. Moneda jonë. E letrës, quhet lek. Pse ka emrin lek? Lek. Se quhet lek? Leku shqiptar. Pse nuk quhet, nuk e di, tavolin, pse s'quhet... Pse nuk quhet uj? Uj. Uj, pse nuk quhet drit? Pse lek, lek. Ha, më së në bosi akademike, di apo si di? Ti tjetra. A, pra në nërëpëm, s'kejmë si të dini? A, tjera. Gjergj Fishta, i madhi Gjergj Fishta. E dini kështë Gjergj Fishta? Qarë është? Êshtë i madhi, pra. Êshtë a i më i madhi, në mes tjerve, dalon së është më i madhi. Dhe të the, i madhi Gjergj Fishta. Oke, regjia më një mu pak lutëm. Këtë gju, edhe një i le ka që i rozullim rednin si azuni, që ka bita i shkel të deka, shekvit marë, lihtran i runi. Lihtran. Gju dhe kastriota u patfol një aty në ushtrive. Pra, stop, pra, leka i patfol ushtrive dhe kastriota u patfol ushtrive. Ju e dini kush është leka? Kush është leka, pra? Ha? Kush? Princi, bravo, princi. A më pas më alakat është i mbles e kemi punë për të bo, oke. Kush është leka më i madhë nga gjithë, leka më i madhë. Leka i madhë. Kush është? Leku. Leku, po. Êshtë aji, qimi lekëshi, që është? Fajnë i kemi unë e ti që harqojmë frymë. Po. Harqojmë frymë, frymë. Ti do mi bo bashkëpuntore në dialog, po ha. Leku shqiptar, mishë në ruar, qëhet lek, për ndërë të Aleksandri të madhë, që ne i themi leka, Aleksandri. Aleksandri i madhë, pra Ahmet Zogu i cili e mëroj me këte emër e bëri përnder të Aleksandri të madhë. Ja tham këtë dëty Clintonit. Clintoni, Clintoni. Dhe nejtëm gjysore duke ja shpjegu. Asa i se kishë kuptu se ka dal ka bo pytjet si sytë e vetë. Me gjitha të, një syresh me sa me mënd e din, një syresh nuk e din. Për ju që nuk e dini, leku mër lumiku qëhet lek përnder të Aleksandri të madhë. Tonit. Dinjë një pak. Miqtë e emisionit Stop, sot do të flasim për temën tuaj të preferuar, pra lekun. Ore, po pse u quajt lek? Nga ka praerdhjen leku? Po qytetarët e Tiranës e din këtë gjë? Shkojmë të pyesim. Isha që bën ca pyetje që të prish gjakun të prish. Ke menduar ndonjëherë pse u quajt lek? Jo, se kemi argjit shpesh, s'na ka rënë mend më kjo pse. Nëse nuk do quaj lek, si do quaj? Aleksandër, nështë ta. Se quhet lek? Për... Zogë, isha një zogë, apo jo? Hitë që zogë, me shiko. Erdi një zogë dhe fluturoj dhe i vuri e me... Dhe fluturoj, se di. Qfar emri do kishte? Skanderbeke, se di, begë. Me pakë vjetë do ishte euro bezoj, apo jo? Qushë më mirë Skanderbeke, ti ngëllon më... Po, mendoj, po, gjasë, vetëm begë. Du begë. Jo, ne kemi nduar në njerë për shumë pëse u quajt lek. Pëse u quajt lek? Pëse u quajt lek u lek për shumë dhe jo një emër tjetër. Êshtë Aleksandri Madh që për nderë pra të kësaj. Qëse quajt i zogaj? Zogu fluturon. Nëse nuk do quaj lek, si do quaj? Cash. 1-2 milion cash për shumë. 1-2 milion cash, tamam. Nëse nuk do e kishte emrin lek, si do e kishte, si do quaj? Dërhem.
Derhem. Se derhem. Derhem u ka pasqyrt më përpara. Ashtu, ha? Po. Ahmet Zogu, ai ka shumë e ka dashur Aleksandrin e madh. Pikërisht nga Ahmet Zogu, edhe se edhe princi Leka, besoj se nga kjo vjen prej ardhja. Ai avur, pse avuri Zogaj? Po ku ta dim neve? E të thojë për shumë, ore, mjep 100 zogj, mos të e mjep 100.000 lek. Po. Edhe 100.000 lek mirë, po jo zogj se zogj, nuk kem qitë vetë me i majtë në kafas pastaj. Se leku u quajt lek? Po dio, se shumë leku, lek për? Pare! Ja se nuk do quaj lek, qëfar emri mund të kishtë? Euro? Qa, dolar? Lira? Sa bëjmë për shqybje ka? Po që e zogj për shumë. Ose kullë të dhejete. Se a vit i ri. Se u quajt lek? Se ka zogu. Dhe ka zogu. Për shkak të mbreti që e kështë termin lek. Dhe këshu me ndoj. Dhe ngeli nga e thua? Po, them se këshu ngeli nga leka zogu. E kështë termin leka zogu. Se su quajt zog kjo dhe u quajt lek? E po të fleturon të po të quajt zogu. Oke, pra vajza, se quajt lek? Nuk do e haroni të shikte, apo jo? Oke. Po, ju e dini kush ka qenë dikur kryeqyteti i Shqipërisë? Durrësi, po. Et, ti tjetra? Durrësi. Kabaja, po, tjetër. Gjithë se cili ku ka le, për mu ka që shë gjini. Atë, morë shëtë ke iqen. Atere, le të kthejemi vetëm pas pak. Me isërin e një mësuese, e cila ishte e para në portal, ju lirua një vënd pune, i erdhi lajmërimi nga Zarro Gozhin, pa adresë në shkelje flagrante të çdo lloj procedure. Pse? Sepse ishte paracaktuar kush do e merrte këtë vend. Qëndroni aty. 067-220-88-88 Denonconi me video çdo gjë që ju duket e padrejtë, sepse gazetarët më të mirë investigativ jeni ju. Bravo, vajza, bravo. Gentiana Uku. A? Gentiana Uku. Gentiana. Hyrë në skemë, mësuesja që do flasi. Zyra arsimore Rogozhin. Drejtoresha e kësaj zyre, specialisti i kësaj zyre i Zas, dhe drejtori rajonal. Të gjithë janë në skemë. Bëhet lajmërimi për një vend pune. Në orën 10:20 duhet paraqiteni këtu. Në emailin e shpërndar pa adresë të sakt, apo në lokacion, apo ku është eksakt të mokëm sa vëndi. Mësuesja shkon Rogozhin, mërkuosh, mërkusosh, mërkusosh, 10 minuta më mrapa kur vajtë atje, bezi e gjitha, aaa... Si mund të ahumbësh? Me vones! Si mund të ahumbësh? Po firmos kjo tjetra, se ti nuk erdhe. Falë, si po firmos? Mes Rogozhinës 204 grada qelë, si e humbe? Si e humbe? O mësuesja e dashër, po si kur të kishin dhonë dhe adres, edhe aji ven nuk dhe ishte jote, se e kanë mëllë të mua betë para, se të bëllë lemrimin në për portal, apo këtë ju në qëfar tjetër. Ato ka qënë të prit, do zotis po vje. Ako pas këtë ju në mësues të ndëruar, se këtë kuptuar që portali është një, është një konceptim i diçkaje për të pasur mundësi për të folur për reformat në arsip. Sepse në realitet, a i nuk funksionon. Sa e sa rast e dini ju, e ne kemi transmituar, që mund t'jeshi 600 portal dhe punësosh para dhjithë tjerve. E pra, hapi i parë. Në këtë rast, për cilin ne po flasim sot, jemi përballur me dëshpërimin e një mësueseje të mbetur tashmë pa punë. Këtu ka një padrejtësi. Me arrogancën e një drejtueseje të zyrës arsimore. Në këto moment, jo, nuk më shtyn dot. Nuk më shtyn dot sepse bëhet më keq situata. Me një specialist i cili ngren supën dhe thotë, kam bërë një lapsus. Kam përgjegjësinë tash për saktësimin e adresës që nuk e kam bërë, domethënë, më të detajuar. Dhe me indiferencën e jashtëzakonshme të një drejtuesi rajonal. Por, le të ndalemi fillimisht tek problemi denoncuese sonë. Unë jam drejtuar në zyrën e arsimit Rogozhin për të paraqitur për një vend pune vakant në profilin biologji ditën e njëjtë në orën 10 në datën 19/7/2024. Më erdhi një email ku më informonte që të paraqitesha me datë 19 në ZVA Rogozhin për arsye të mungesës së informacionit në adresën e emailit, po ashtu edhe në Google Map në lidhje me lokacionin. Më mori shumë kohë për ta gjetur dhe u paraqita
pak me vones. Por, a nuk e dinit ju se ku ishte godina e arsimit këtu në Rogozhin? Kishi qenë më përpara këtu? Jo, nuk jam paraqitur asnjëherë këtu sepse emailet e mëhershme kanë qenë pa interes dhe nuk jam paraqitur në asnjë rast. Kam ardhur diku nga ora 10:35. Zonja ma shton atë kohën, më thot 10:40. Flasë për drejtoreshën apo jo? E cila quhet? Isha e ZVA, zonja Halime Hoxha. Më thot që jam paraqitur në 10:40, në 10:43, 45, domethënë vetëm e shton atë kohën dhe i dhash arsyetimin e vonesës, pse u paraqita me vonesë. Zonja nuk e mori parasysh fare, më tha procesi është mbyllur. Po si ka mundësi, thash, kush e pranoi, mund ta marr këtë informacion? Zonja nuk më jepte asnjë informacion, duke pretenduar që informacioni ishte i gjithë konfident. Kam zbuluar që vendin e ka pranuar ose i është dhënë, nuk mund ta them këtë, kandidatës që është në vendin e 6. Ky proces merr kohën e vet derisa të thërriten emrat. Firmoset një listë prezencë kandidatëve të tjerë të cilët nuk pranojnë, por janë prezent. Ndërkohë mua zonja nuk më dha asnjë listë prezencë kur u paraqita qoftë edhe me vonesë. Madje zonja as nuk e dinte që ne duhet të firmosnim një listë prezencë. Pra, zysha ishte, mësuesja ishte e para, e mori veni i 6. Pasë sigurisht veni i 6 ishte i... Ose kanë qenë 5 vërdal në për Rogozhin të pyt. I 6 ishte nga Rogozhina e dite ku është. Edhe banorët e Rogozhinës, ore, na kanë pyt një 4 vetë, sot ku është gëzaja. Jo, në për... Ndak në për lokale. Vinë ca vërdal në për Rogozhin. Sot shumë për za në Rogozhinës. E pra thonë njoni, e pra dhe njoni, edhe për ore, janë ca zysha vinë, ku është zaja, ku është zaja, më janë. Qomër i gjyshi vjetër. A që në qomër kjo zaja, lene gjyshe 50 më së mërë matë punë. Atere, kanë dërguar një email, një lajmërues, shkelja e parë, si pas specializët dhe gjithë konsultave që kemi bërë, pa adresën pra, thjerë za, që më kjo za, za Rogozhin, Dhoma, Kati, këtë dhjun, location që ti mund të klikosh në celular, që ja thot rrugën, këtë e majtë, rruga, e emri rrugës, në brënda në Rogozhin, në Refina, në kodrat për balë Rogozhinës, ku? Po, sa keq i boni këto nepotismat, këto patronazhistat, ato të partijaket, i boni trashmër, i boni trash, i boni pisët. Po pse më kështu të shkoj këtë ven? Po pse më gjithmonë do të dali veni 6, mbi të parin këtu, me gjithë se shi parin për tal? Edhe pasaj, i madhi dritëroa golli, i thoshtë e vajza, në një shtek të ngusht të mali, për para gomari, pas ti vinte kali. Dhe fshatari ngra që në shpitë të shkonte, kalit në vife, forti më shonte, dape, dupë, të hajnë dru, kali. Gamori pare, tha, që këfaj gamon, ka zonë rrugën a i. Andaj sot gjenë mësues, jo të gjithë, kuptohet. Një syresh me syre që janë patronazhista, që janë veni 7 apo i 18. Ato që janë veni parë, du të ronë të rinë në shpi. Më falë, u bëllë e mërimi që ke fituar ti në zamës. Po, po. Pra, ti posë shkonë... Ka dalë një vënd, jo, nuk është lajmërim që ke fituar. Është një vend i lirë, bosh për mësues biologjie. Aplikoj. Sa i mirë fitoj vendin e parë. Dhe në atë portal, në atë qark, janë 10 mësues biologjie që janë gati. E para ishte mësuesja që foli duke ne. Shko dhe veni 2 se thotë ndosha zvjet veni parë. Ta shi, kjo ishte pytja ime. Kur bën lajmërimi të është, e kap kush mrini parin Rogozhin. Po së është e drejtë, se njëri mund... Ke pati gjithë mësuesin që janë në për portale këshu? Po jo, po së është e drejtë. Presin pistoletën? Po jo, po nuk është e drejtë. Vrapit. Po jo, po se njëri niset nga Durrësi, tjetëri niset nga Tirana, ka trafik e zoguzi, dhe më nuk është gjizoj. Vazhdimi. E gjithë problematika në fakt të njësë që nga drejtoria rajonale e arsimit para universitar këtu në Durrës, pikërisht në emailin që kjo drejtori ka njësur të kandidatja, pra të qytetarja jo dhe bëhet fjalë për këtë email. Në këto njoftim, nuk shihet as gjykundi se ku ndodhet zyra arsimore ku do të bëhej edhe procesi në fjalë, duke mos dhënë kështu as një detaj që i takon rrugës ose objektit, detaj që është i rëndësishëm dhe ligjor. Nga takimi me drejtoreshën zonjën Halime Hoxha për të gjetur një gjuhë të përbashkët, fakti që ajo binte në kontradikt me fjalët e saj, mashtoi edhe më shumë dyshimin, prandaj jam drejtuar emisionit tuaj. Do bëndë një përpjeket të radhës, sot ku ju do të shkoni të atakoni edhe njëherë tjetër si normalisht, apo jo, dhe të shojmë se çfarë do të thotë zonja në fjallë. Unë në Rogozhin kam paraqitur asë një herë. Edhe ti e shprejmur, që ti e shprejmur që dhe tjana i dinë. Si për të thotë mua që unë kam marrë në të njërë tjetër? Po ti së në E që të më shtoj në drejtëm e drabe, më shtoj që ka dashur dhe ta ka bërë ka procesi i portalit për një rion të bakan duhet të prejnë dhe ku do është pritur. Në kemë të pritur të njërë një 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 një
Ok. Këmë vëshë me drëtoreshën, thotë, e, ba të shi u bojo, bajtëm ne, bajtë e Andrelini. Ju lutëm dilni për jashtë, kënë njërë në zarë, rogozhin mërë. Aqë më tepër vondë. Aqë më tepër vondë. Dilë mërë për jashtë, ku ke hyrë këtu mërë titi. Aqë më tepër vondë. A hyrë këti me të drejtën e informimit, i këmë mërë dilë për jashtë, në zarë, rogozhin mërë, e. Ne s'po fusim mësuset fitus që vinë 10 minuta me vënesë. A pa të temi ty. Edhe në funfari i thanë, hajtë mo, na boj kërkes me shkrim. Marë dhe është jabë jo. Mirë po, kjo kërkesa me shkrim, vala kam frikë se ju vjenë, se ju s'jip një adresë sakt. Se si ta bëj vetëm zarë o gëzhinë, për që mund t'jetë një posnjëri ri dhe atje, që është marë, jo një posiri i vëndit, do pysi dhe i kosh mërë kjo zaja, rogozhin. Pritet ju vi letra, pritet ju vi letra s'ka. Dinjeni pak. Jemi këtu pranë zyrës vendore të arsimit para universitar në Rogozhin dhe do të takojmë me drejtoreshën e kësaj zyre dhe të shohim se çfarë do të na thotë ajo. Lidhë me problemin e Gentianës të lutën, çfarë mund të na thoni? Ju lutem dilni jashtë. Ne nuk dalim jashtë pa marrë një përgjigje të saktë se pse të lutem. Jo, jo, mos më trego lehen këtu. Drejtoresh, të lutem. Ti nuk më shtyn dot mua. Ti s'më kap dot. Ti nuk më kap dot. Drejtoresh, pse keni bërë një procedurë tërësisht jo transparente për Gentianën? Mund ta di? Sqaroj pak këtë për procedurën. Jo, jo, ti je drejtoresh, nuk dua të di prasin tjetër unë. Ju jeni drejtuesja e kësaj zyre arsimore. Të lutem, përgjigju. Jo, jo, këtë nuk e mbyll dot. Se mbyll dot ti, nuk më intereson mua me leje pa leje. Unë jam media, jemi emision investigues. Keni hy pa leje, mos sillni kërkesën me shkrim dhe do t'ju asqaroj. Emailin që un kam parë, aty nuk ka një adresë që ju i keni thënë kandidatës, keni ardhur me vonesë. Në këto momente ju shkrimin harroje. Në këto momente, jo, nuk më shtyn dot. Nuk më shtyn dot sepse bëhet më keq situata. Më kupton, bëhet më keq situata. Jo, jo, ajo është drejtoresh, ajo duhet të di gjërat. Të lutem më trego ku e keni juve adresën në email për të bërë thirrjen. Jo, jo, je ti je drejtuese, ti firmos në fund. Më trego procesin transparent dhe siç është në udhëzim që si drejtuese zyrës arsimore, si e keni bërë këtë procedurë? A është kjo një procedurë transparente sepse sot ajo është pa punë? Si pa tjetër, më trego pak e mirin që është adresa mërë vla, që në këtë godinë këtu e keni ju. Dhe ku e keni gjetur ju këtë të drejtë i thoni fix në këtë orë, se për ndryshe ju s'kualifikojeni. Më trego zimin që e përmban këtë gjë. Sa minuta me vonesë ka ardhur? 20 minuta. 20 minuta. Më tregoni gjithë procedurën që keni ndjekur ju deri tek emërimi. Të sigurt të tregoj juve procedurën. Kandidati tjetër ku ndodhej në momentin që ka ardhur Gentiana? Mund ta di që keni hyr pa leje në institucion. Iku kjo pjesë. Mbajon përgjegjësinë. Dhe unë vetëm në gjyq që keni hyr pa leje në institucion. Po ti ke bërë shkelje, si s'u vjen zor, si s'u vjen zor që bëni procedura të tilla që hidhnin nëpër rrugë njerëzit juve. Kjo është përgjigja në fakt e drejtoreshës së zyrës vendore arsimore Rogozhin. Tashi me ta thon drejtën. Ah, urdha fal. Me ta thon drejtën dhe ministri i arsimit se i vë 3-4 tabela në Rogozhin nuk bë keq. Po për çfarë? Po jam sa Rogozhin, a? Po jam siç është jo, që vazhdon ti lush një fjer tjetër dhe sa Rogozhin. Po. Ke rreth rrotullimi, vë një djatha za Rogozhin. E vë një. Po ato tjetër. Bluta autostradave që. Ah, bravo, një kështu. Edhe me ndriçim notës, se si dihet. Pra, te i kërkojmë drejtoresës që të na shpjegoj procedurën. Unë tregoj procedurën dhe... Ajo procedurë është... si mund ta marrim vesh të tjerë se çfarë bëjmë ne këtu? Patjetër që jo. Ke hyj pa leje, do të hedhin gjyq. Ba, hajde. Ses, hajde përballeshim me këtë gjyq të kësaj. Kemi hyj pa leje. Kanë vështira shumë që janë. Do janë. Është ai që hyn ton Kapitol këto për krasjet e Trumpit? Jo, nuk e kam me këto, e kam me këto mësuesit. E kam sinqerisht, domun çatoni më, por pse doni me fillu punë më, por ama më çka. Se këto s'kan për dyshu, po ju më sa kokë. Ja, na futët të xher me zane e Rogozhinit. Po tashti edhe këto kërkesa tuaj doni me fillu punë mësuese, dele para në portal ti tashti edhe na. Ek me nonë edhe ti në Gjermani si gjithë tjerët pas zonë. Ama në lera, na kurseni punë. Ajo, ama tashi. Pastaj jo. Ka njerëz anë? Ka. Çka jo s'u gjën. Sa kanë fajin vet. Mësojnë, studiojnë e kjo dhe... E më dele para, jo. Jo, harrojnë... Një që ka të arbo. Harrojnë që kanë dhe ca detyrimet të tjera shëqërore. Një antar partije, në një mbledhje partije. Dhe habiqme nuk i plotsojnë. Nuk i bëjmë to. E, për prandaj, pra. Marin diplomën me qitha dhjeta dhe skujtojnë... Që të duhet dhe një antarësim partije. Rritë shë.
E pra? Ka dhe nga këta që i kanë paftyrësin duke qënë pëtës, shkojnë edhe konkurojnë. Po. Bajtëm ke kjoj specialisti që ka brosherë ose ka ndarë këtë e-mailin lemëruës. Do marë masa disiplinore, shfa im, tha, unë s'kam bon adres. Pa, pa, fa. Pra, pas ka qenë një arsye pëse mësuës e nuk a vajtur, sepse nuk ishte adres. Pa. Dhe doktoresha që e ka parë këtë e-mail pa adres, për që ka lemëruat të tjetër, hajtë të tiktu ke kjo zyrën ka dytë, majtë asa hyke funi banjave. Do të thosh, ah, s'ka adres kjo e-mail, prit, duhet presë. Së shudi i ka të regu dhe rrugën, që ti pish shkurt, futër. Po jo, se, po jo, ty më zeje kundra vajtje, futë të ty se je. Pra, dhe specialisti po onë, që kam bërë një gabim unë. Sikur se dhe eksperti ju thot, pa më zemra, këtë lemrime duhet jenë sakta zemra. Nuk ka kështu violinë e para po e dytë. Ajte ti gizaja rrugushit. Për zemrë këtë e Vatikani, në meke, ku për shkoti, e di në gjithë ku është. Zaja rrugushit. E ke po më zemra, e ke bo gabimin, e ke po, po ti e aty ku je, e vajza është atje ku është. Ah, shtu bravo. Dinjë një pak. Ideja është që unë do marrë një mos, shkurt ma beta, për mos specifikimin e adresës. Thash, unë do e mbaj përgjësi se ta është një mejt që unë e kam konceptuar, dhe më thonë, dhe gabimi është të unë për njoftimin e adresës. E gjithë procesi është një proces i fshekt, një proces jo transparent dhe antiligjor, dhe për vetë për një proces që shka hije dyshimi dhe në hije korupcioni, se për ndryshe nuk ishte si të ndodhte kështu. E para si që a lexova, po të marrin sepse janë një palë zyra arsimore. Në Shqipëri nuk mund të bëjnë ndryshe zyra arsimore në Sarandë, po themi, dhe ndryshe ajo në Korçë dhe ndryshe një tjetër. Ju e patë njoftimin i thoshe që thoshte në jurë rrugën Jeroni Derata, për balë parlamenti pra udhëzonte, ora 16:30, sala në Murkaq. Po flasim për një shëmbull që ju në dhatë se si mund të jetë standart, korekt. Dhe ajo i thuet, hajde pranë zyrës arsimore, po ku? Po do më thua se ku duhet të paraqitem që të bëjmë, e para, e dyta. Shpallet vëndi dhe qohet tabela bashkangjitur, nuk qohet një tabel, qohet tabela bashkangjitur, kush ja fitusit dhe cili është vëndi provizor. Dhe para prakish unë të them jo, me e-mail, nuk duhet vi, s'kam interes. Sepse ti duhet më thuash, a ke interes? Sepse të bëhet shortlista pastaj. Por të vitë ka ndryshuar i nderuar, pra çdo kandidat nuk ka më mundësi të konfirmoj me postë jo në përmjet e-mail. Jo, konfirmuar, kjo është regulli tani, ne po flasim për regull. Si mund të di zyra arsimore, rejonale, por edhe vendori që mua më erdhi ose s'merdhi e-maili? Nga mua, pra se ja konfirmoj unë. Se e-maili... Këtë vit nuk e kemi kështu, kjo është shkelja. Kjo është shkelja që është bërë, sepse e para njerë unë duhet ta konfirmoj, nuk duham. Po nuk kam interes se të shkoj, për shumë arsye, jam nën me fëmijë, jam me fëmijë në gjijë, etjere etjere. Ka dyshime se kontrata që është firmosur nga kandidatja e renditur e gjashta në zyrën arsimore Rogozhin është një kontrat jo në përputhje si pas udhëtimeve, pra mund tjetë firmosur një kontrat përfundimtare, gjë që nuk duhet të ndodhë. Sigurisht, ne... Sot jemi bërë mjeshtra të gjësë, këtë e them pa munges modestie, nda që në morë të zia po të bardhë, me ironia, po sarkazëm, gjemi epitete, krahasime, momente i qëmë në rrafshe të ndryshme, por në fund të gjithë kësa gjëje, sot është një mësue se pa pun që është e para në portal. Dhe përveç kësaj, kanë dje gjithë maskaralikun, pislikun, idiotësin, absurditetin e këtyre instantëve që duhet vend drecin të vënd, që duhet qenë atje mësuesit që u takon dhe që u meriton, dhe çfarë imbeti? Imbeti një zhgënjim i madh. I mbeti një zhgënjimi mathot për ato 7 vite, 3 dhe 2 master për biologjia, kimi që kam bërë, apo një specializim, apo një trenim, edhe pasaj... Dhe që është më e tmeshmja... Pasaj e kupton që... Dhe që është më e tmeshmja, publikisht në ekran e pranon gabimin dhe nuk ripërsërit të gjithë gjëndë dhe të thotë vajzë e mbarë, për fajnë tonë e ja këtu futu, vazhdo punë dhe të qoftë e mbarë. Kjo është tragedia më e madhe kjo. Që kjo është gjitha një skenar i shëmtuar i pështirë, kanë që një e-mail pa adresit vite ajo që duesh e këtë jo, kushërira, gotsteza, EPS-sa, patronajista, sekretari rinje në partia, këtë diura deputetja, që doni me ndojni, kësejemi pas pak. 067-220-88-88 Denonconi me video të çdo gjë që ju duket e padrejt, sepse gazetarët më të mirë investigativ jeni ju. Po goca po pse ulët me gocajtin jam asë. Afroni, me afroni. Pashtë një mua pip të empël, sot. Dhe është me nerva, po nuk... Jo, jo. Thjesht me nerva, nuk është... Thjesht me nerva jam, unë nuk është e godat që ri.
Që vesi vin. Hajt. Po më lëvizni. Hajt. Hajde vet. Po hajde më nuno. Ku 4 orë gjys. Atëherë. Kemi qenë disa herë në Kruj, në fakt kemi transmetuar një dy herë historinë e një pallati që u dëmtua. Dikur i thanë dësë kadrë për të prishë, për jo, thani... Dë... I vu në lamet letra aty që është pa banushëm. Dësë kadrë, pa banushëm, ndërko që drejtoria, si thënë instituti ndërtimeve, po instituti ndërtimeve mira kam, bajtë e patha jo, thani, nuk strukturë nuk ka zhja, ka dësë tresh, ca riparime, ca mërimetime, që këto kompetencë në atkoj kishte bashkia për kacin të rast e Krujës. Sot e kësaj dite, ashtu ka një inat të tim personal, kryetari bashkisë, ma të palatin ati që është mes Krujës, është i bukur, me ndërtim karakteristik, për kraj gjithë sistemit arkitekturor të Krujës, nuk do vla ka i not. E shef nga autostrada e shef. E ka i not, për vla, nuk do, ha, që du i boshti? Shkretar bashkija, zdumër vla ta boj. Zdumër, ku zdo, zdumër. Që është e është në përgjygje, në përshkresa, në përgjona, o keske, jo, pëska. Ta shi ka gjona që janë dëtyr, po ka gjona që janë edhe qef. A, që bravo. Ka qef, vla ta boj bukur, mëroj kjo punë. Edhe pse, bo, këtë, e, që ke? Do thushti, se kjo mësu një Itali mund të hudhin gjy... E, mban, me janë, të të shi... Për shumë prokurori atje... Mos na e boni dhe Shqiprinë si Italina, mën pas do, mën e prishtim e to... Një prokurori atje, do këtë në njëtë pusu më bashki, pa tjetër. E, po, kjo lidhja, jë, kjo gjoja... Tjari kujtoj. Jemi në qytetin e bukur të Krujës dhe patyshim ju besoj e njini Zoti Muharrem Hoxha, një qytetar i denjë i këtij qyteti, historinë e cilit ne do e sjellim edhe njëherë në mënyrë të përmbledhur. Në këtë qytet, pikërisht në pallatin ku unë po qëndroj, Bashkia Kruj ka vendosur një tabel me shkrimdore Bashkia Kruj godin e pabanueshme. Pranimi është investitori i këtij pallati dhe jo vetëm, do të çosh edhe pallate të tjera që është në këtë lloj forme. Nuk është as pak serioze deri në fund. Ka një mënyrë standarde të vendosjes kur pallati është i pabanueshëm. Ky objekt nuk ka probleme nga tërmeti në strukturë. Këto ekspertiza, çfarë kanë saktësuar? Këta ekspertiza kanë faktuar se pallati numër 10 në qendër të Krujës është dësë tresh. Po në rrëti për qytetorë? Ja, ja. Pa një punë është për të shërbër për qytetorë që... A se për dërën, zotri? Zotri, hape dërën, mos e mbjus dërën. A zotri, po hape në fri pak si njëri, jo si... Pse? Qa në bëmë që së një bje dërës? Zotri, hape për dërën. Edhe pse në fakti nivellit DS3, si që ka qenë edhe dëmtimim, me disa ekspertiza të kryera nga Instituti Ndërtimit, ka një kontrat të lidhë me një firmë private që do të riparon të e gjithë shka, me një lejë të dhe nga Bashkia e Krujës për fillimin e punimeve për riparimin, nuk ndodhur as njëra prej këtyre dhe edini pse çështja ndodhet në prokurori dhe pozvaritet e pozvaritet. Se mu kujtua, kush ishte personazhi kryesor i komedisë Dantes? Të kërkote? La sua amata. Kje si kjama, që quet? Gjuljeta. Beatrice me. Apo Gjuljeta? Romeo Gjuljeta, thot më rejë Dante Alighieri. Na, përko këmë dhe pojike? Përko këmë dhe pojike? Këmë dhe pojike, bajer, hajde pojtu. Jo. Beatrice, oh, Beatrice, qërkava. Dhe Beatrice ishe e veshë me një fustan, me tre njyra që i njën është sot. Si italisë, flamurit me italionë si italisë në vitë me... Qa pje, qa... Aja, po dhe... Për qa është kjo? Për dhimbje, për stresin, për gjitha, jepi! Ma jep. Maxi Gjezik, ti thot dhimbje sik, oke, plakon, dhe unë dhe e pi një se s'ka... Dhimbje së kokës dhe të trurit! Pa tjetër. Mon më jau. E, sot situata është e tilë, përbal një burokracie institucionale, bashkia në të rrasë, e cila ato para nuk dojë pagute nga gjepja sekretari, në kretari, apo që ka specialista, ekonomista tje, ato para ishin të akredituara nga shtetin, nga ndimat europiane, të cilat nuk e di ku kanë bajtur, apo nëse janë akredituar njërë për këtë palatin cilisht atje vazhdojnë të jetë në dësë të tresh, dhe ishte për detyr, si shumë palatëve të tjerë, të rrgulloshe nga bashkia. Kaqë, maroj. Do t'ishim shumë të lumtur nëse në këtë palat do të ishte ndërhyrë dhe aji do t'ishte tashmë i banueshëm 100%, Zoti Hoxha. Kemi parë shumë ndërtime, riparime në të gjithë qytetin e Krujës, ndërtesa të reja nga e para. Kretari bashkisë do t'jetë ma fresibër, do t'jetë kur t'i ketë maru gjitha, ta marrë dhe këtë palat, sepse kjo është pjesë e qytetit.
pa prek pa erdhë si javë. E megjithatë juve nuk është se jeni ndalur, pra ju keni shkuar institucion mbas institucioni. Kam shkuar te Ministria e Infrastrukturës, më ka dhënë përgjigje Instituti i Ndërtimit, më ka dhënë disa herë përgjigje, më kanë pritur shumë mirë. I vetmi person si sum ka prit është kryetari i bashkisë. Pengesë ligjore s'ka, vetëm ka pengesë vetëm nga kryetari i bashkisë. Ju mendoni se janë procedura burokratike këto? Burokratike vetëm nga kryetari i bashkisë. Kemi në duar një sër dokumentash ku janë kthim përgjigje nga ana institucioneve mbas interesimit të vazhdueshëm që ka bërë interesuari zoti Muharrem Hoxha. Dhe konkretisht do të ndalemi tek disa kthim përgjigje konkretisht nga Ministria e Infrastrukturës dhe Energjisë dhe nga Instituti i Ndërtimit. Në fakt ministria ja përcjell për trajtim këtë problematik vet Institutit të Ndërtimit i cili shprehet. Njësitë e vetë qeverisjes vendore konkretisht kemi të bëjmë me Bashkinë e Krujës, kanë si detyrë kryerjen e akt ekspertizës së thelluar, e cila përfshin akt ekspertizën e thelluar si dhe projektin e përforcimit të objektit, ku përcaktohet vlera ekonomike e riparimit të objektit nëpërmjet procedurave të prokurimit. Pra, sipas institutit është vetë bashkia ajo që duhet të hartojë projektin, të bëjë preventivin, vlerën e përforcimit dhe të gjitha procedurat kalojnë pikërisht me prokurim. Deri tani, sipas zotit Hoxha, nuk kemi asnjë përgjigje konkrete nga ana e bashkisë. Mund të kemi një informacion që çfarë është bërë lidhur me këtë problematik, përse ende nuk është ndërhyrë në pallat? Tani jam timon me të drejtën, më komunikoni me një shkresë dhe do ju informojmë për çdo gjë. Gjithsesi ju keni paraprakisht çfarë do të thoni se shkresën e bëjmë pa merak, por problemi është ju jeni shefi urbanistikës dhe duhet ta dini në fund dorës si thua është këtë problem. Po patjetër që e dim, do ja jap gjithë informacionin, por jam në timon po them. Nuk kemi pasur reagim deri në këtë moment nga ana e zotit Bushi, kryetarit bashkisë, e megjithatë të gjitha pyetjet që kemi lënë me shkresë zyrtarin bashki, ja kemi dërguar. Mes i Krujës, këtij destinacioni të mrekullueshëm turistik, nuk e di se sa turistë kanë kaluar këtë verë të pak aty për të vizituar Krujën, Kalan, Skënderbeun, historinë e tij. Tashin vjesh plot janë. E kalojnë atje dhe shikojnë këtë pallat ashtu të qartë, të plasaritur, DS3, ama, jo DS4 që duhet shëmbur, DS3. Sepse me profesionalizmin e tij, bashkia apo kryetari tha, "Jo, DS4 udhëni poshtë, nuk e shoh dot të fare. Iqeni, udhëni." Jo, në i thon ato se janë lekë dargje shteti shqiptar, dargjem ne nga para tona. Mos e prishta, strukturën e kanë rregull, kanë murë ndarse gjëra që patën shumë pallate të asaj kohe. Jo që jo, jo që jo. A ka marrë në njëni që smeritote të lekë atje? Po jo vetëm kruj më zotni. Shqiprinë. Raste plot sa dush. Gjithë Shqiprinë. Shpia mrekulli, po ka marrë lekë ai për pallatin apo për atë pallatin mrekulli, po ka marrë lekë dëmtim me këtu, dëmtim atje të morshat keqen. Si në Itali, ha? Bëjnë dhe një tali këshu? Pa përse po sigurje pjesë e senatit? E një pa tjetër. Pa tjetër mërë që bëjnë. Pa përse vetë i shpikëm ne këto gjëra italianët me në suonë. I ka ngell nga shkolla, ka këtë mbajtje këshu, e ka... Vajza, mos e prishti. Ja ka dhënë dhe kësa tjetër, se ja bo me shenjë durët që. Mos e prishti të lesë. Kush ka gjithë mësuse jo të bëjnë mirë në shkollë? Zysha. Rudina dhe Maria. Rudina, patriotja ime. Yes. Rudina, të përshëndes. Ikim. Rudina, zysh, mësuese. Let me u pafshin. U mundove, për ja, më në fund. Së sbërë do të gjë, për hajtë s'ka për... Do të t'asilim si që na e solë. Du, parë lakum me. Ajde. Ja, lem kalut. Ola, digjo... Heu, bre. Ku shgjujti me armë të... Heu. Au bre, qardore. Au bre. Nga jeni ju vajzë? Nga Tropoja. A, Tropoja! Ti da kishe thonë një fillim, ja? Triti! Slonza! Slonza! Zero 67 220 88 88 Denonconi me video të çdo gjë që ju duket e padrejt, sepse gazetarët më të mirë investigativ jeni ju.